Shiko, ai u kujtohet Trumpi? E nisët me Lësinë tani këtu te Basha prap. Ai u kujtohet? Keni frikë se po ju merr votat Basha që sulmoni Bashën tani? Si? Gjithkohës. Si po sulmoj? Se deri tani ishit në periudhë mirë, kishit një 10 ditë që. Ore, kjo periudha e mirë. Janë ëndra tuaja këto. Ju na shikoni ne në ëndër, edhe vini këtu dhe doni ti verifikoni ëndrat tuaja. Tani mund të bëj një pyetje? Nuk ka periudhë mirë në kuptimin që flet ti. Ka periudhë mirë për shqiptarët që si lider të dy partive që vendosin boshtin e politikës, kemi një marrëveshje, cilës unë do të qëndroj deri në fund, shpresoj që ai të qëndrojë deri në fund, që t'i japim fund disa aspekteve të tmerrshme, një historie që i ka bërë shqiptarët tani, i ka ndar, i ka përçar, i ka bërë tashmë një tjetër marrëveshje. Të lutem se s'dua ta zgjas më shumë. Keni deklaruar për sa i përket betejës politike, po si, po ç'do të thonë kjo? Luli kryeministër? Po mori më shumë vota se ju. Luli kryeministër, Luli kryeministër? Po kështu thoshit, çadra lulit lapa qeveri? Sim lapa qeveri? Po. Se po qesh njëri atje që kemi lulit. Sim lapa qeveri, si. Si, shkon do të bësh mbledhje qeverie? S'të dëgjojnë më ministrat. Ç'a të bëri, ati që ka bërë lulit, se ka bërë njëri kundështarit ti 27 vjetë. Po. E para punës njëherë, që t'jemi shumë të qartë, Fevzi, qeveria në punën e vetë